Përshëndetje dhe mirëmbrëma miqtë dashur të emisionit Privé. Shpresoj që keni pasur një javë të këndshme dhe tani këtu gjatë mbrëmjes sonme do të kënaqeni me materialet të cilat i kemi përgatitur për fytyrat tona publike apo më konkretisht për këngëtarët tanë. E mbrëmjen e sonme nisim me një material i cili ka të bëjë me reperin Kozmen. Ai vjen sonte në Privé për të na treguar më shumë detaje për bashkëpunimin e tij me anëtarët e labelit 3Dot, këngën Servile, gjithashtu edhe bashkëpunimin e fundit me Agon Amigën. Për detaje më të hollësishme, e ndjekim bashkë materialin e parë nga Florian Halile. Kozmen është njërin dhe reperet e pakt që e qëndroj besnik stilit të muzikës që e filloje. Pare jo më shumë se sa një muaj, a ishte pjesë e projektit të Brunos me titull Servile. Teksta tani a i publikoj kënga dhe klipin e ri me antarin tjetër të Baba Stars, Agon Amiga. E kena gjithë që të kongë, se i kena pas edhe do kongë pak ma heret, që i patëm bom. Edhe që kjo njona pi kongëve që u konë edhe pa të mbome një periut shumë të shkurt. Për një dit e pa të mshku strofat i pa të bo agoni, kena nëzirë vinde melodike. Edhe unë e komenu që ose në qysh për verë, summer vibe. Edhe e kumdion për qitë kokë, që this is it. Kënga Jamja, nga Kozi dhe Agoni, nuk është se përmbam brenda saj shumë reptur, por ka këndim më shumë. Pse ky ndryshim stili pas kaq shumë kohë? Si që ta shone, kena menu që është pak si dance house ane, është edhe për veror diqysh, edhe kena bu pak si shpejt refrenin, e kena lon pak do vokali ka dhe timi, një shokioni, e kena përpunu kësen ka u bu për një dit, krejt edhe diqysh mund ka përqyja dhe kom vendos për verë, gjithqysh për qitë kohë dhe Nuk është larg mendjes të mendojmë që Kozi do shndërrohet në këngëtar nga reperi. Pas kësaj këngë që e pam duke kënduar, ndoshta do ta pret fati i kolegut të tij Mike. Po, çfarë po do kënaqë? Gjithë reper, ta njëtën reper, po ta stili këngës e bënd vetën. Kështu që have to combine sometimes, pak aty që më konë balance. Specially për shqiptarë, për jemë puna. Klipi këngës e Jamja përkon shumë me stilin që kemi hyrë, femra, jahte, det, e kështu me radhja në ato elemente që në vërdetojnë se jemi në stilin më të nëzet. Për gjerime kena kalu shumë mirë edhe që u konë edhe me një periut shumë të shkurt, për një dit kena pas gjerime, për të knaqen, besoj se kur si jena të knaqen, për kur dhe që që bojna këtu që gjithë shka jo mënu më shmu konë diqka që a krejt ka kam bo që a kanë qitë me dollë para kameres me këtë windin mista. Jo më nuk veqë në dherë natyrë, pamjet mirën, një qka që a i pushtën një qka verës. So që aty jo nga më nuk më bo pak balance. Kozi që po publikon këngë pas këngë, nuk e ka ndërmend të ndalet për të sezoni publikimit të këngëve e klipeve sa po ka filluar. Kina sajnë tjera, kom sajnë edhe Beqbet, kom sajnë edhe në label Baba Stars, Mrena, edhe në shta po menon, në shta me dollë pak diçka do fiqra tjera që i kena ato metet pak secret, japin pak kos edhe we find out. Para kësaj kënge ishte projekti Servile, që si tem nuk është se kemi dëgjuar nga ndonjë artist shqiptar deri në këtë bashkëpunim. Bruno featuring Kozmen and Onat, Servile, është apo jo dedikim? Nuk është dedikim. A ceni kena bo me 3Dot Baba Stars që i kena hala dhe do projekte që i kanë me dalë. Servile ne kena bo më bashkëpunim, ta shka dalë që shka dalë. Edhe ez për ez. Shpesh ndodh që në jetën e gjithë së cilit të shfaqin ndo një rasi servilitetit. Kozmen njeh ndo një servile që ka ofër. Boy, that one's a bit harsh. Po qëre, se cili për një që besoj që e kina ka një servile dikun që jena paka shumë që aty e për emën besoj që mundi me dite dhe jo dika ka mundet me do në emën servile, kështu që yeah, everyone's got it, has to be, po emën besoj ju mundi me dite atë emën, kush mundet me do në emën.
Ndryshe nga vitet e shkuara që Baba Starsat ishin kudo ku ka shqiptar, kësaj vere Cosmos si antar i këtij labeli ka vendosur që të tërhiqet paksa. Kësaj vere jo më nuk mos më konë shumë si gjithë verat e kalume, se e na konë më e na lodhë dhe ju që edini kena pas ka 3 koncerte në det. Kena anë shumë edhe qitë verë konë vendos më konë pak ma i qitë, në gjithë do vene, po besoj që kena më mri shumitë se ne kena më konë gjithë ka anyway. Po, trying to. Pas tyre projekteve nga reperi, ko është që ajtë vi përsërimin i duet së bashku ma amiga, një këngë të pastër, rap.